Përjetoni emocionet e Kombëtares vetëm me VAS Tour Operator. Nisoni në datën 16 nëntor me një paketë prej 699 euro për person, ku përfshihet fluturimi direkt, hoteli në qendër të qytetit me mëngjes të përfshirë, transfertat aeroportuale, turi qytetit të Chisinau dhe bileta e ndeshjes. Ju shpresoni përfitoren, për gjithçka tjetër ka menduar VAS Tour. Rezervoni tani paketën tuaj në 069 70 13 13, klikoni në VAS.al ose çdo agjenci VAS member. Join us, love us.